Onë se vetura e re humbet një pjesë të konsiderueshme të vlerës së saj me njëherë pas daljes nga ekspozita. Sidoqoftë, ka edhe disa vetura të përdorura, çmimi i të cilave po rritet vazhdimisht. Nëse drejtoni ndonjë veturë nga këto klasike moderne, mund të fitoni para. Këto janë vetura që deri para disa vitesh shiteshin për një grusht euro dhe sot ato në disa raste vlejnë dukshëm më shumë se të rejat. Nëse keni ndonjë nga këto vetura të fshehura në garazh, mos e shisni akoma sepse çmimi i saj do të rritet. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Ju sjellim 10 veturat kryesore vlera e të cilave po rritet. Për zgjedhja është marrë duke analizuar tregun e makinave vertikal dhe regjistrin e historisë së makinave me mira raporte të historisë së makinave. Alfa Romeo GTV 1993-2004, Audi V8 1988-1993, BMW 520i 1992-1996, Jaguar ZK8 1996-2006, Land Rover Defender seria 1 dhe seria 2, Mercedes-Benz E300, E320, E420 1992-1996, Saab 9000 CS Aero 1993-1997, Toyota Land Cruiser J80-J100, Volkswagen Corrado VR6 1991-1995, Volvo 740 Turbo 1986-1990,